Avancimi i Shqipërisë në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian është cilësuar nga kryeministri Edi Rama si një tjetër fitore e rëndësishme për vendin dhe dëshmi e progresit të bërë në rrugën drejt integrimit evropian. Reagimi i kreut të qeverisë erdhi një ditë pasi grupi i punës për zgjerimin në Bashkimin Evropian, i njohur si COELA, miratoi kalimin e raportit IBAR në Këshillin e Ambasadorëve të vendeve anëtare. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Rama theksoi se konferenca ndërqeveritare Shqipëri-BE, që do të mbahet në 26 maj në Bruksel, do të shënojë mbylljen e fazës hyrëse dhe nisjen e fazës përmbyllëse të negociatave të anëtarësimit. Në 26 maj në Bruksel, konferenca ndërqeveritare Shqipëri-BE vulosë me sukses fazën hyrëse dhe çel fazën përmbyllëse të negociatave të anëtarësimit, sepse ndryshe nga si e përflasin ditën dhe natën ata që gjithmonë humbasin në fund, Shqipëria Europiane që po ndërtojmë është një histori suksesi e cila shkruhet me vizion, punë e përkushtim, hap pas hapi, e në fund gjithnjë fiton. Kryeministri e konsideroi këtë një moment krenarie për gjithë shqiptarët, duke vlerësuar punën e grupit negociator, institucioneve shtetërore dhe aktorët të përfshirë në procesin e integrimit. Kjo është një ditë krenarie për Shqipërinë, për skuadrën tonë të madhe, për të gjithë repartet e saj në çdo pjesë të fushës së përgjegjësive publike, për shumicën parlamentare, për qeverinë, për institucionet e pavarura e sigurisht për ata që i përfaqësojnë ato në tryezat e negociatave për Shqipërinë 2030 në BE. Urime të gjithëve e mbi të gjitha faleminderit të çdo shqiptari e shqiptarie që na beson e na mbështet në rrugën e këtij misioni historik. Në reagimin e tij, Rama iu përgjigj edhe akuzave të opozitës, e cila në muajt e fundit kishte pretenduar se negociatat me Bashkimin Evropian ishin bllokuar dhe se Shqipëria po përballej me penalizime nga partnerët europianë. Tha negociatat u bllokuan, tha Shqipëria u ndëshkua, thanë Europa u zgjua dhe narkoregjimi u zbulua. U lëshuan rrugëve me molotov për të djegur Shqipërinë në sytë e të huajve. U lëshuan nëpër Europë me thasë balte e llumi për ta zhgarravitur Shqipërinë në sytë e të huajve. U gënjyen si gjithnjë nga mendja e tyre dhe gënjyen edhe ata gjithnjë e më të pak që shkojnë me atë mendje. Humbëm përsëri dhe Shqipëria përsëri fitoi, theksoi Rama. Sipas kryeministrit, zhvillimet e fundit në Bruksel tregojnë se procesi i integrimit po ecën sipas objektivave të qeverisë dhe se Shqipëria po hyn në një etapë të re të negociatave me Bashkimin Evropian. Konferenca e 8 ndërqeveritare me Shqipërinë dhe BE-n pritet të hapë rrugë për mbylljen e kapitujve të parë të negociatave të anëtarësimit në një moment që konsiderohet kyç për aspiratën europiane të vendit.